me që përmendë risin e protokollit dhe ekspertëve të cilët e spjegove, do tjetë aprovimi dhe aplikimi këtë vit, apo ka ende kohë për pritur? Ato udhërëfys të cilët gati i kem në përfundim, fakti i kemi të përfunduar, janë në komisione vlerësuese, të cilët kanë marrë dhe vlerësime nga ekspertë nga jashtë Kosovës dhe kanë bëdhën pëlqimin e tyre, ato do të aprovohen me siguri nga Ministria e Shëndetësisë dhe do të jenë një bazë e mirë për komunitetin mjekësor dhe do të jenë një bazë e mirë për profesionistët shëndetësor se si lehtësim, po do të përdoren do të këto protokole në dietën tonë të përditshme ose në praktikën e përditshme mjekësore, sidomos klinika onkologjisë e cila më shumë ti do të ketë benefit pasi që do të ketë protokolin e saktë trajtimit. Edhe pse ai protokol ka qenë dhe është i zbatushëm sipas rekomandimeve të ESMO dhe NCCN dhe vendeve shoqatave tjera do të vendeve të rajonit, të cilët kanë një mjeksi të avancuar, kjo do të jetë tash një nacional, do të jetë një rësi dhe në të ardhmen ndoshta pse jo ne do t'i kemi edhe guidelines-at të njëjtë me vendeve ose ESMO ose NCCN, edhe të përshtatur dhe të përkthyer në gjuhën shqipe, edhe cili do të jetë bazë shumë e mirë për trajtimi të jetë uniform proporcional me trajtimet që bëhet në vendet e Bashkimit Evropian. Po. Përveç enterierit të bukur të përshtatshëm, po ashtu përveç protokollit që përmende, do të ketë edhe diçka tjetër rrisi në klinikën e onkologjisë, prej aparaturave moderne të cilat do të vijë diçka e re brenda vitit. Meqense kemi instaluar dy aparatura të reja, 2-3 viteve të fundit, do të në trajtimin me rreze, siç janë dy aparatura lin akselerator të rinj, dhe cilët përdori metodat avansuara të rezatimit, pra IMRT në vëmat dhe shumë shpejt edhe do të në shtadjen kashtatori dhe me stereotaksi, me metode veçande rezatimit, dhe kemi edhe një CT simulator të ri, zbashku me shërbimin e brajt terapis, ne jemi në kërkes nga Ministria Shëndetësisë në shërbimi klinikë univizitarë që vitet, këtë vit ose vitin tjetër, dhe mund kemi edhe një aparatur edhe më të re, edhe një akselerator të rrit, pra të bëjmë 3, dhe në këtë njërë pra të këta lehtësojmë, të zbusim, ose në Kosovë të kemi një qasje, sa i përket trajtimit radioterapeutik, shumë moderne, me kushte shumë optimale, për spaku 5 vitet e arshëm, të jetë në trend dhe të jetë e njëjtë me shërbimet tjera radioterapeutike që jepen në vendet e zhvilluara. Përpos, edhe në Kosova ka kufizime në disa aparatura dhe në disa format mjekimit, si kështë që ka Macedonia, Shqipria, që që në do të ato format mjekimit me CyberKnife ose GammaKnife, ose me terapi me protone, që është terapi cila kërkon të një numëri vogëli pacientve, dhe këtë terapi cila jepet nga aparaturët cila është shumë e shtrejt për shtetin tonë, dhe cila do të ka kostot lartë edhe të mirë mbajtjes, dhe për numrin e vogël të pacientëve ajo për momentin do të nuk mund jetë e disponueshme.